προσώπησε λιγάκι το λιγάκι. Παπά τι είμαι, πρέπει να φανεί κάτι τη μυστηρή, να δωρώ τα ικαρκό, έτσι τα και να κακούσα. Μια θα σε μαλλιού, πλάχα η δυτητερή, βούσε να δωρώ τα, πως έτσι λέει φωνή. Vjenë me zhurmë shumë. Vjenë me zhurmë shumë. Me të ftohta me acar. Me të ftohta me acar. Deti tërvale shku. Deti tërvale shku. Qetësohet. Në behar. Mbrilli. Pas lojës. Pas lojës të gëzuar. Në shtëpër. Në fëtë të qaj. Në gjemë shumë i bërë të me tëftë, pa të zërë në të vishë të zë. Shpiti që vishë më dëtë. Timre, në më dhe të rëve të rëse, këtë në fëmi, baba timre, vjanë vërota plëtë në sja, dhe së më bërë në krash, ku për në amare, do që që fërlu që i fisë të një aura. Papa timre, për shërbet jetë e ne, papa timre me harre, me të keqishë në visë të gjëmëmi e gëzuar. Timre në fshë, gëzuarmi për timre në të një fëmijë, të luar me të papurë, të rësqasë në soja, edhe kur më bërë njërë, e to kam bëllur me burë, e një tërë kur durë dhe të shku në shku. Ka që? Të bora. Vitiri, baba dhe më punave, shumë dhuro të punë e bre. Piti të New York, mi pisën të në mësojnë pa për që zë gëzuar, gëzuar, vitiri, gëzuar, gëzuar, për të të mi të kë. Vëlloj e modër? Vëlloj e modër, shok e shoqët. Edukatorja i me? Edukatorja i me pa shoqët. Buro, buro, kërësa gëzuar në mund, më shumëtaj në mund, më shumë të jo, këpër, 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 Robur e por, kur që të pëzbardur, gjimri vja dhe shkon, për vjetë për gëzor. E adi shok e shoqe, dhe të litin dhe të avën, zda e fora në avën, baba gjimri dhe rogë në e zoran. Pjero por dje. Baba dimir, baba dimir të këtë dirë, tak, tak. Ape dirim pëse am dindiri plak. Inga kua e më vërota, ljodra që qërë ka që kulloda, që i bërë në dëshi që shpe plenë familjet e një. Do shori baba dimër, e të duham për burët e da shori asë bërët të e duham baba dimër e da shenit e di se me vitë e vjetër nga dhja përseri. Dërdolisi, me burë të bërë, bora një dërdolet, me hun dhja vura të gjonë një spes, me shonë të kuqe, qofër një bolova nga vizitat të një po e shkotë. Bona jornada.
Thank you.
Baba Dimri, posijeni? Ti! Jeni të mrekullushëm, a? O! Urime festat e fund vitit ka marrë me dëshiren matë madhe, sepse jeni fmit që kjo edukatoria juve ka thonë matë mirë të botë jeni. A jeni apo sjeni? Po! Në kuar të dite për fmit, matë mirë të botë! Bani për fesin, po këtu orë këtu, mu ma kanë saktu Kosovën. Kanë thonë që fëmijët e Kosovës janë shumë të mirë, po fëmijët si fëmijët gjithë kanë në përbot janë të mirë. Amo realisht kur e erda, me përdet fëmijët e Kosovës ishin shumë të mirë. Po gjithë një orientimit sa ku ka qenë me mrite ju. Se edukatorja më kanë thonë që edhe janë dëgjushëm, edhe jënë bukur, edhe jënë zgjuhët, edhe jënë te për disciplinum. Në të gjojnë edukatorën, të gjojnë print, jënë të regut, jënë të pastër. Po, ku mësë ne i dashë këta fmi? Me të vërtet edukatorën, ja pas ka dhejë që pas ka orë, ne i pak këta fmi. Tështë, me qënë se kemi festën e fund vitit, dhe papatini ka orë me apo në ratat, a në të qojnë të dojë muzika, bojnë të qka valzojnë, a qka e kemë njerë me po? Valzojnë! A valzojnë pra bashkë me babadimri? Po! Ajde një duar drokitje nëse keni mundësi. Yeah.
timbre! Oh! Alla musica! Eu mă pot inginiera, mă pot arhitecta, mă pot doctora, educator în sus, profesor, de tot. Eu s-o din mene dorata, po, tu ri, tu în su, tu își vilu. Eu că ni me po, si parajt këtë vend, apo jo? Ni doar trotit e fërfnit ma të mirë mbot. Një për një, jeni dakor që t'jam shpërndoj dhuratat? Po! Jam shumë i lumtur që t'jam shpërndoj dhuratat. Fine, te uri me pior.
faccia fine, te urine pior, este un bușu pota son. Ora timpă pietăra, e va pitirină fa. Uite faccia fine, te urine pior, este un bușu pota son. A je ne d'accord que t'as deux ans, tu quatre ans, tu la raquette en du mousse que t'on t'a pris une torte en bas par ce tube? Oh! Et après, c'est bon, je mourrai, mais! Choum, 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 mourrai, mais! Bravo, au cru! Allez, on se met le papa du chien! Choum, mourrai, mais! Choum, mourrai, mais! Haide, miru copșe. Da, de ce nu vei? Ai fi miru copșe? Da, pita. O să mi-e tamă cu să umbră. Da, și de mura mea trebuie. Le mătie cu noi. Le mătie. Mi-a fi la toate înțe. Mă doar dar nu vei să. Tu, tu, pa. Dacă nu vei. Ascultă-mă, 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 ascultă-mă,
Hajde. A si ve gini kuj baba dimre pečka na or. Christmas cheer, 'cause Santa Claus comes tonight.